poteau discuta eu. Rruga ku jemi ndalur sot me kamerën ton ka një emër të madh, ATT Petromarco. Por gjendja e rrugës është kjo. Ndodhet pak metra larg Spitalit Rajonal të Durrësit dhe është pjesë administrative e lagjes me numër 18. Prej vitesh banorë të kësaj lagje ecin në këtë rrugë. Këtu i vetmi investim që është kryer shumë kohë më parë ka qenë hedhja një shtrese betoni dhe më pas gjithçka është harruar. Rruga në të gjithë gjatësinë e saj ka gropa që mbushen me hujë sa herë bie shi. Balta është prezente kudo, siç dhe mund të shihet. Banorët këtu ndihen të pafuqishëm dhe për të ngritur më zërin pasi shprehnë se askush nuk i ka dëgjuar ndër vite. Në këto kushte, rruga Petromarco mbetet rruga e haruar.